Rusia nuk ka ndërmend ndjekrrugën e përshkallëzimit bërthamor në konfrontimin e saj me Perëndimin për Ukrainën, por Bashkimi Evropian dhe NATO nuk duhet të testojnë durimin ton. Ka qenë ky përlajmërimi i zëdhënës së Ministrisë së Jashtme të Rusisë Maria Zakharova të njëjtën, ndërkohë që Ukraina është duke përgatitur për kundër ofensivën e saj ndaj ushtrisë ruse. Deklaratat e saj vijnë pas një sër përlajmërimesh nga zyrtarët e lartë të Rusisë, përfshirë edhe vetë presidentin Vladimir Putin, i cili thotë se mbështetja ushtarake e Perëndimit për Ukrainën rrit rreziqet e konfrontimit bërthamor me Perëndimin. Ne do të bëjmë gjithçka për të parandaluar një skenar të rastit më të keq, por jo me çmimin e shkeljes interesave tona etike, deklaroi Zakharova në një konferencë për shtyp. Unë nuk do të këshilloj askënd të vërë në dyshim vendosmërinë tonë për të mbrojtur Rusin, palemroi ajo. Rusia ka kritikuar ashpër Perëndimin për furnizimin e Ukrainës me armësi dhe përzierimin e aleancës ushtarake të NATO-s më afër kufive të saj.